Pse dezinformimi shpërndahet shumë shpejt? Dezinformimi shpërndahet shumë më shpejt se sa informacionet e vërteta. A e dini pse? Sepse njerëzit besojnë ato që duan të besojnë dhe nuk lodhen për ta gjetur të vërtetën. Sepse mundësit teknike e bëjnë gjithnjë më të vështirë identifikimin dhe ekspozimin e dezinformatave. Sepse dezinformatat dhe sidomos lajmet e reme luajnë me emocionet negative. Sepse shkencëtarisht është e vërtetuar se truri i njeriut i kushton shumë më tepër vëmendje lajmeve negative sesa lajmeve pozitive dhe kështu ngjall më shumë interes tek lexuesit. Sepse publiku çdo ditë përballet me një sasi të madhe informacioni përmes rrjeteve sociale, ku verifikimi i secilës prej këtyre pjesëve të informacionit merr kohë. Sepse ne shpesh supozojmë pa kontrolluar se burimet janë të besueshme dhe kështu lajmet e reme, qëllimisht, mund të kenë gjithashtu një besueshmëri veçanërisht të lartë.